Një zbulim tepër i rëndësishëm që mund të kurojë kancerin është bërë në Gjermani. Sipas raportimit të mediave gjermane, një vajzë 8 vjeçare ka luftuar kancerin nëpërmjet një bime. Vogëlushja është diagnostikuar me tumor malign në tru dhe pavarësisht se ishte operuar 4 herë, kanceri ishte rikthyer përsëri. Shpresa e fundit e prindërve ishte Olaf Witt, një onkolog pediatër i specializuar për tumoret e trurit. Në bashkëpunim me Qendrën Gjermane të Kërkimit të Kancerit arritën të përdorin me sukses teknologjinë sekuenciale të gjeneve dhe dekodimit të tumoreve gjenetike brenda pak javësh. Sipas mjekut Witt, gjenet e modifikuara kundahen nga qelizat që shkaktojnë kancer dhe ribashkimi i tyre në 5% të rasteve mund të arrihet nëse gjendet bima e përshtatshme. Deri tani, testimi tek vogëlushja Antonia ka rezultuar i suksesshëm pasi prej 6 muajsh përdorim, ajo po shfaq rikuperim të habitshëm. Megjithatë, produkti pritet të testohet në një numër të madh pacientësh për të dalë në treg.